Po gjithmonë emocioni veçantë. Unë kam thënë dhe tjetër është emocioni dyfish për mua, sepse vi në shkollën ku kam kaluar fëmirin time, dhe shumë interesante të votoj pikërisht aty ku kam bërë klasën e parë. E dyta është ditë e veçantë sepse votojmë për progresin e demokracisë në Shqipëri. Dhe natyrisht apelet e mia kanë qenë të vazhdueshme, dëshiroj ta jap edhe në këtë ditë. Është një ditë e bukur, ditë pranvere, që vetvetiu të jep optimizëm. Dëshiroj t'i them të gjithë bashkëqytetarëve të mi, të gjithë bashkëqytetarëve, ta shfrytëzojnë këtë ditë. Është ditë atyre, kanë një vot. Atë vot ta japin atje ku ata mendojnë. Sepse duke votuar sot, sigurisht që votojmë për dinjitetin e tyre, për prestigjin e tyre. Unë dëshiroj që apelin e ditës sotme të jap për një pjesëmarrje masive në votime, dhe e dyta për të gjithë komisionerët, dhe besoj forcat e rendit do të sigurojnë qetësi gjatë gjithë ditës, dhe unë parashikoj do jetë një ditë e qetë. Një ditë e qetë dhe natyrisht juroj dhe juve sukses, juve të medias, sepse do keni një ditë impenjative.